Se do të bëjmë një skan, Krisafi, të situatës luftës, tani që flasim në Ukrajinë, me thirrjet e herpasershme të Zelenskit për ndihmë, e the pak më parë, edhe nëse do të vinte kjo e fundit, është e pamjaftueshme. Ku jemi në situatën e luftës? Thashë ka një përparimi të vogël, për konsistent të ushtrisë ruse. Pra, mund të themi jemi para kapitullimit Ukrajinës? Nuk mund të themi para kapitullimit, është ende herët për të thënë një gjithë tjilë. Me gjithë se ka disa analiza që thonë që priten një famënyre që ndoshta gjatë verës e këti viti ose në vjesht gjithë fronti Ukrajinës mund të bjerë, por është ende herët për të thënë një gjithë tjilë. Rënë një qëtërit Avdiivkës ishte një loj pike kthesa, sepse Avdiivka ka qenë zona me fortifikuar në botë. Ishte kaq e fortifikuar sa Ukraina si nuk mendoni që Avdiivka mund të binte ndonjëherë dhe nuk kishin krijuar fortifikime pas Avdiivkës. Dhe pas Avdiivkës ushtria ruse ka arritur të marrë disa fshatra që deri para një viti ishin pamundur të merren dhe kishte një rezistencë shumë të fortë. Ajo që jemi sot në këtë moment është gjithë iniciativa në frontin e betejës është në anën e Rusisë. Është një iniciativë vogël si thuash, po është në gjithë frontin dhe kjo e bën të vështirë për palën Ukrainës. Unë shoh të vështirëse të pamundur që Ukraina të mundohet të rimarrë iniciativën të një ofensivë në të ardhmen e afërt për të marrë sërish territore. Për të marrë sërish, sepse ofensiva që bëri verën e kaluar ishte një dështim total, arriti të merrte vetëm 125 km katror territor që në krahasim me gati 100.000 në gati me 100.000 km katror territor që ka Rusia në Ukrainë është asgjë në praktikë. Isavi doja që të pyesja pak edhe për atë që po ndodh në fakt në Izrael me luftën në Gaza, 6 muaj gati, kemi reagimet herpasëshme të Joe Biden kundrejt Netanyahut, ai nuk përgjigjet, ndërkohë protesta kundër kryeministrit, çfarë po ndodh? Netanyahu në fakt është duke testuar në limit durimin e amerikanëve. Amerikanët i kanë dhënë një mbështetje totale, deri totale të themi Izraelit, ashtu siç janë disa kohësh. Ashtu siç janë gjithmonë, vazhdojnë të japin këtë mbështetje, pavarësisht se ka dy lloje në politikën e jashtme amerikane, ka dy faza le të themi. Është një fazë është ajo e fjalëve shumë të ashpra të Netanyahut, faza tjetër është i pas fjalëve vjen një paket para disa ditësh 18 miliard dollar për armatime për Izraelin. Pra kjo mbështetje armatimeve është e rëndësishme. Ajo që amerikanët si thuash në një mënyrë janë zemëruar me Netanyahun, është mënyra se si ai po bën luftën në Gaza. Me një shpartallim total të popullsisë civile, me një numër gjigant. Duke vrarë gjithashtu edhe punonjës humanitar. Duke vrarë punonjës humanitar, gjithashtu, pra është atë pjesën e PR-it, se thuash, marrëdhënie publiku, në imazhin të Izraelit në botë, ai ka shpartalluar. Po, Krisave, po referohesh deklaratave që në kryet herës ai ka thënë do t'i shfarosim apo. Dhe është duke bërë pak a shumë një gjë. Duke sigur po mban fjalën. Një gjë të tillë, por Netanyahut i duhet një fitore në Gaza. I duhet një fitore për arsyet e vetë politike, sepse shumica e izraelitëve sot mendojnë që ai ishte fajtori kryesor për atë që ndodhi në 7 tetor. Izraelitët protestojnë, janë kthyer kundër. Pikërisht për pavarësisht se janë cenuar, janë dëmtuar në sulm. Ka disa akuza për korrupsion, ka vite që ka akuza për korrupsion ndaj tij. Dhe shpërthejn pikërisht tani? Ka koko dhe para 7 tetorit dhe para 2 vjetësh kishte protesta kundër tij, pa jo 7 tetorit në mënyrë i zbuti ose i ndaloi për luftën. Për fakt, prandaj Netanyahu i duhet një fitore në Gaza, mbi të gjitha për dal pas luftës para popullit dhe elektoratit izraelit për të thënë që unë jam ai që fitova luftën, unë jam ai që shkatërrova Hamasin. Ditën e djeshme dhe pardje Izraeli ka tërhequr shumicën e trupave nga Gaza. Kjo është bërë me gjitha për treguar amerikanëve që ka një lloj tërheqje, është bërë për treguar Hamasit që jemi të gatshëm për të bërë për të arritur një marrëveshje me pengjet. Është bërë gjithashtu për të mbajtur në përgatitje ose në vigjilencë të themi gjithë ushtrinë sepse pritet një reagim i Iranit për shkak asaj që ndodhi me konsulatën iraniane në Damask, ku Izraeli rafshoi konsulatën reagim iraniane. Reagim diplomatik? Reagim ushtarak, jo reagim diplomatik. Gjithë Izraelin është në gatë.